инфекции. Коронавирусная пневмония лечится так же, как и... Президент Русис Владимир Путин тha se vendi i tij po bën shumë për të ruajtur stabilitetin dhe sigurinë në Ballkan. Në ceremoninë e dorëzimit të letrave kredenciale nga ambasadorët e rinj në Rusi, Putin kujtoi siç tha i takimin kuptim plot me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, që zhvilloi në fund të vitit kaluar në Soçi. Janë arritur një numër marrëveshjesh për bashkëpunimin ruso-serb në fushat e ekonomisë, tregtisë, energjisë, kulturës dhe për koordinimin në çështjet rajonale, tha Putin të mërkurën në Kremlin. Rusinë dhe Serbinë lidh një partneritet strategjik që mbështetet në traditën e miqësisë, afërsisë kulturore, shpirtërore dhe historike të njerëzve, tha ai, duke shtuar se Rusia po bën shumë për të mbajtur situatën në Ballkan të qëndrueshme dhe të sigurt. Ne jemi të përkushtuar në arritjen e një zgjidhjeje për problemin e Kosovës, që do të jetë funksionalisht dhe reciprokisht e pranueshme, bazuar në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, tha ai. Serbia në fakt ka parë gjithnjë tek Rusia një aliate të fortë, ndërsa përpjekjet e Moskës për të rritur ndikimin e saj në Ballkan shihen me sy jo të mirë nga Bashkimi Evropian. Madje ka patur disa apele në Bruksel se nëse bloku nuk do të hap dyert sa më shpejt për vendet e Ballkanit perëndimor, ky rajon do të bjerë në kthetrat ruse.